nivez në ditë, për 6 muaj rrit konsideru shumë nivellit e lëndëve ushqyese si kholine dhe DH tek voglushit, ku dyja këto lëndë janë të përfshira në shëndetin mendor. Studimet e mëparshme kanë treguar se ushqyerja e fëmijëve me vezë ndihmon në zgjatjen e trupit. Vezët sigurojnë acide yndyrore esenciale, proteina, kholine, vitamina A dhe B12, selen dhe lëndë të tjera ushqyese të rëndësishme, shumicën e cilave gjenden edhe tek produktet e tjera shtazore. Rezultatet treguan se foshnja që ushqyen me vezë kishin nivele shumë më të larta të kohlinës dhe DHA. DHA-s, një lloj acidi yndyror omega-3, ku të dyja këto lëndë ushqyese luajnë një rol të rëndësishëm me zhvillimin e funksionit mendor.